Në fakt, prisnim që të këndoj kënga që kishin preferuar familjarisht, ishte Chiquitita, edhe që nuk u këndua fatkeqësisht, po me Chiquititën kemi një marrëdhënie të veçantë, sepse ka qenë një nga këngët më të famshme të kohës në Amerikën Latine, sidomos në Meksik, ku jetonin prindet e mi që atko ishin shumë të rinj. Kemi rritur me tikujt e Chiquititës. Për mua është Dancing Queen që mbetet, domethënë super hit i ABBA-ve. Pastaj janë është Give Me Give Me, është Money Money. Mu më ka pëlqyer shumë kënga e Fernandos, që është një tjetër linjë, është shumë këngë qetë, që ajo doli dhe u bë hit. Me sa mbaj mend kam qenë gjimnaz dhe ne kishim si hitin e grupit dhe shoqërisë tonë. Është kënga tjetër SOS, na ka shoqëruar non-stop muzika ABBA-ve, na ka shoqëruar dhe ka qenë ajo muzika jonë e përhershme edhe në mbrëmjet tona klandestine për kohën, sepse nuk na lejoi që të bëheshim mbrëmje të hapura me muzikë të huaj. Ne i bënim në përshtëpi edhe njëri tjetrit. Ishte totalisht e ndaluar për kohën, madje ishte edhe risk. Mu njerë më ka që vëmë kanë qunë në rajon policisë, po jo në nga një parti, nga një mbrëmje, por se po të gjoja hit parade në plazh. Ka qenë një sfidë të ndiqja muzikën. Ishte një eksperiencë shumë e bukur. Unë isha bashkë me prindrit, isha duke e shijuar me ta. Ne shijova jashtëmase shumë, sepse ishte si një rikthim në kohë. Çatërshja e ABBA-ve për mua është e paarritshme. Se derisa vetë suedezë nuk kanë përsëritur një kompleks, një grup si ai, tregon që nuk është e lehtë bëhet ai lloj kombinim artistësh siç janë ABBA-t origjinale. Dhe ishte shumë bukur pjesa e organizimit të koncertit, sepse kishte breza të ndryshëm, të cilët gëzonin së bashku, të cilët kërcenin bashkë, tregojnë që është një muzikë e cila e ka rezistuar kohërave, edhe që i gëzon të gjithë familjarisht. Unë mendoj se këto lloj koncertesh live kanë efektin e vet plus se sa kur ditë dëgjon ABBA këngë të tyre origjinale, por që thjesht e dëgjon në YouTube. Edhe atë natë unë besoj se të gjithë ne që ishim shesh e përjetuam në maksimum, aty vetëm kërceheshe, ne të gjithë kërcenim me njëri tjetrin, edhe pse s'njihshim shumë nga ato që na rrethonin, dhe më bëri përshtypje se edhe kur ato aplikonin si që ndodhë në këto koncerte edhe përfshirin e grupit për të vazhduar vargjet e këngës, ishin plot çuna goca të reja që i dinin përmendesh këngët e ABBA-ve, kështu që nuk është se lidhet vetëm me çështje brezash kjo punë.